Toni i komunikimeve të Natalie Harp, asistentes së presidentit amerikan Donald Trump, duke se kalon ndjeshëm kufit e një komunikimi tipik profesional mes një punonjëseje dhe prorit të saj. Mesazhet e saj, të karakterizuara nga përdorimi i shpesh tipik çuditjeve dhe përshëndetjeve tepër personale, si me gjithë zemrën time, ngjajnë më shumë me letra dashurie adoleshentësh sesa me komunikime zyrtare. Për mua rëndësi ke vetëm ti, shkruan Harp në një prej mesazheve. Në një tjetër shton, nuk duhet flasim gjithmonë për punën. Duke u referuar disa kolegeve të saj, ajo shkruan: "I kam zili ato që për shkak të punës flasin gjatë gjithë kohës me ty dhe janë të këndshme. Dua ta bëj unë atë punë. Do të flisnim për gjithçka dhe për asgjë. Ne flasim gjithmonë tepër për punën." Harp është një nga bashkëpunëtorët e Trump dhe fal besnikërisë së saj të pakushtëzuar, ka fituar një rol me ndikim real pranë presidentit. Është ajo që i printon Trumpit përmes një printeri portativ një pjesë të materialeve që ai lexon. Presidenti, megjithëse ka përdorur gjerësisht komunikimin në rrjetet sociale për të ndryshuar mënyrën e komunikimit politik, përdor relativisht pak aplikacionet në telefonin e tij. Harp gjithashtu shkruan një pjesë të konsiderueshme të postimeve që publikohen në llogarinë e Trumpit në Truth Social. Sipas Corriere della Sera, faqja amerikane Daily Beast publikoi skanime të letrave origjinale. Komentatori dhe shkrimtari Michael Wolff, një kritik i njohur i Trump, kishte përfshirë më parë pjesë të gjera të tyre në librin e tij mbi rikthimin elektoral të presidentit. Tashmë janë bërë publike dhe materiale të tjera nga kjo korrespondencë. Në një prej letrave, Harp i shkruan Trump: "Kur gaboj, të lutem, do të ma thuash, ke të gjithë të drejtën të më qortosh ashpër, nëse është e nevojshme dhe kur e meritoj, sepse askush nuk më njeh apo kujdeset për mua më shumë se ti." Sipas raportimit, letrat u shkruan gjatë ose menjëherë pas udhëtimit të Trumpit në pronat e tij në Aberdeen dhe Turnberry të Skocisë, si dhe në Dumbek të Irlandës në maj 2023. I pyetur për një koment në emër të Harp, zëdhënësi i shtëpisë së bardhë Davy Single e mbrojti asistenten. Natalie Harp është një nga asistentet më besnike të ekipit të presidentit Trump dhe një nga njerëzit më të përkushtuar ndaj punës, deklaroi ai. Ingle i cilësoi raportimet si pjesë të sulmeve të vazhdueshme të asaj që administrata Trump e quan fake news, duke argumentuar se këto sulme shpjegojnë sipas tij nivelin e ulët të besimit të publikut tek media. Media duhet të rikthehet lajmit të lajmeve të vërteta dhe të ndalojë përsëritjen e argumenteve të njëanshme liberale kundër Trump, tha ai. Deklarata e shtëpisë së bardhë përfshiu gjithashtu një sulm të drejtë për drejtë ndaj senatorit demokrat Jon Ossoff, i cili një javë më parë kishte bërë një koment për faktin se Trump, sipas tij, interesoi kryesisht për të udhëtuar me Natalie. Zëdhënësi e sulmoi Ossoff me terma personal dhe akuzoi atë se kishte votuar në favor të rritjes së taksave, ofrimit të kujdesit shëndetësor të financuar nga taksapaguesit për emigrantët pa dokumente dhe reduktimit të fondeve për luftën kundër emigracionit të paligjshëm. Shtëpia e bardhë e cilësoi senatorin demokrat si të rrezikshëm. Michael Wolff ka deklaruar në podcastin e tij se shënimet dhe letrat e Harp i kishte marrë nga burime brenda fushatës elektorale të Trump. Sipas Wolff, këto burime ishin të shqetësuara për shkallën e afërsisë që Harp kishte krijuar me presidentin. Nuk është një marrëdhënie që duhet të ekzistojë në një kontekst profesional, tha Wolff. Megjithatë, vetë Corriere della Sera vëren se kjo nuk përbën rastin e parë dhe as problemin më serioz lidhur me procedurat dhe praktikat e shtëpisë së bardhë. Harp kishte punuar për një periudhë të gjatë pa marrë miratimin e plotë të kontrolleve të sigurisë mbi të kaluarën e saj, një procedurë që tradicionalisht konsiderohet e domosdoshme për personat që kanë qasje në materiale që lidhen me sigurinë kombëtare. Një problem të ngjashëm, madje më të ndërlikuar, kishte pasur më parë edhe dhëndri Trump, Jared Kushner, derisa presidenti i dha një përjashtim. Përtej debatit mbi përmbajtjen personale të letrave, çështja më e rëndësishme lidhet me ndikimin që Harp ushtron mbi informacionin që arrin tek presidenti. Për shkak të rolit të saj, ajo mund të ndikojë në përzgjedhjen e materialeve që Trump lexon, mund të mos i përcjell një informacion të caktuar ose përkundrazi, të jap më shumë peshë një materiali tjetër. Sipas Corriere, pikërisht ky pushtet ka shkaktuar më shumë pakënaqësi brenda rrethit të Trump se sa jashtë tij. Trump e ka konsideruar gjithmonë besnikërinë si një nga cilësitë kryesore që kërkon tek bashkëpunëtorët e tij dhe në rastin e Harp e ka marrë atë në një formë veçanërisht të theksuar. Megjithatë, publikimi i letrave nuk përbën provë për një marrëdhënie intime mes Trump dhe Harp. Corriere della Sera thekson se për aq kohë sa demokratët ose kritikët e presidentit disponojnë vetëm letrat e publikuara nga Wolff, nuk ka bazë faktike për ta krahasuar çështjen me skandalin Monica Lewinsky gjatë presidencës së Bill Clinton. Në këtë klim polemikash është rishfaqur publikisht edhe Melania Trump. Zonja e parë doli dorëpërdore me bashkëshortin, një paraqitje që mediat e interpretojnë si një përgjigje të tërthur ndaj pretendimeve të Wolff, sipas të cilit Melania qëndron në plan të dytë kur Harp ndodhet pranë presidentit. Melania u ngjit në podium në shtëpinë e bardhë për të prezantuar një nismë bamirësie, ku shfaq edhe një çek simbolik me vlerë $2 milion. Duke u drejtuar të pranishmëve, ajo tha: "Kam dëgjuar se ju ka munguar."
"Ja ku jam, mirë se vini në shtëpinë e bardhë." Rishfaqja e saj vjen në një moment kur publikimi i letrave të Natalie Harp ka rikthyer vëmendjen jo vetëm tek natyra e marrëdhënies asistentes me Trumpin, por sidomos tek roli dhe ndikimi që një bashkëpunëtore e afërt mund të ketë mbi informacionin që presidenti i Shteteve të Bashkuara merr dhe publikon.